Socialistët po kërkojnë mandatin e tretë qeverisës duke thënë se kanë punuar mirë dhe kanë plane të reja për zhvillimin e vendit, ndërsa demokratët vinë pas 8 vitesh në opozitë dhe 2 vite bojkotim parlamentit, duke synuar të largojnë me zgjedhje nga pushteti sipas tyre një qeveri të korruptuar thellësisht që ka dëmtuar rënd ekonominë dhe shoqërinë. Fushata zyrtarisht nisi sot, por në fakt partitë politike e kanë hapur atë disa muaj më parë, qysh kur presidenti i Republikës dekretoi 25 prillin si ditën e zgjedhjeve. Presidenti Meta shpalli sot me një dritare enkas në faqen elektronike të institucionit nismën denonco krimin zgjedhor dhe një thirrje publike qytetarëve që shojnë shkelje të së drejtës votimit apo që dëmtojnë procesin zgjedhor. Zoti Meta tha se rreziku i shitblerjes së votave është një kërcënim i pranishëm në Shqipëri, ndërsa krimet zgjedhore shtrembërojnë vullnetin e zgjedhjeve, dëmtojnë demokracinë dhe instalojnë autokracinë. Partitë politike kanë kulmuar këto muaj një oratori të zjarrt publike me akuza të skajshme për kundërshtarin politik. Tensionet e krijuara disa ditë më parë dhe përplasje fizike midis militantëve të dy palëve e kanë rritur vëmendjen dhe shqetësimin e diplomatëve perëndimor ndaj procesit zgjedhor të 25 prillit. Shefi delegacionit të Bashkimit Evropian Luigi Soreca dhe përfaqësuesit e 27 misioneve të vendeve anëtare të Bashkimit publikuan një deklaratë të përbashkët ku theksuan se partitë politike dhe kandidatët duhet i përqendrojnë debatet e tyre tek programet politike dhe reformat që synojnë të paraqesin për të përmirësuar jetën e gjithë qytetarëve. Dialogu konstruktiv dhe gjithëpërfshirës është i rëndësishëm, siç u pa me konsensusin e gjerë ndërpartiak që çoi në marrëveshjen e 5 qershorit në Këshillin Politik mbi reformën zgjedhore, tha ambasadori Soreca. Po ajo frym duhet të nxitë një fushatë elektorale paqësore, pa retorik provokuese apo gjurrëtie, të bazuar në respekt të ndërsjellë, dialog dhe vetëpërmbajtje, shtoi ai. Profesorësit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë një vëmendje të shtuar për zgjedhjet në Shqipëri, po ashtu. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nxiti marrëveshjen e 5 qershorit mes partive kryesore politike dhe prej asaj kohe dhe sot po këmbgul periodikisht që partitë politike të mos përfshijnë në listat e kandidatëve për deputet persona me rekorde kriminale. Fushata zgjedhore po kushtëzohet dukshëm dhe nga rregullat mbrojtëse të pandemisë COVID-19. Gara e tubimeve të mëdha, se cila forcë politike mbledh më shumë përkras në sheshe, është vendosur tashmë nëpër ekran të internetit. Vetëm në fund nga numërimi i votave, mbetet të mësohet se kush e gëzon vërtet besimin e qytetarëve për të qeverisur 4 vitet e ardhshme një ekonomi post-COVID të dëmtuar ndjeshëm, por dhe me ambicjet për të ngritur në standardet e kërkuara nga Bashkimi Evropian. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.